Schiffen lassen, mit lassen, der Fahrer fest. Wir fahren an der Erde mit Plitia, die Bukers in der Bad Sot getu. Mit sie an der Mietmühle, die Fische, Fische Djellein, die Fische Prekpallein, die oft mehr heilen. Die alle Jungen Paschkoja, die lange Jungen, Bia, die Jungen, Kristina, die Nusse Jungen, die Schala kann hier in der Fak, in der Westen Norwegen, respekt për njani tjetrin, respekt për familjet e veta dhe respekt për familjet e njani tjetrin. E kalojnë jetën me njerëzi, dashuri e trashëkohën me djemë e me vajza. Kam delë dhe të maqësi në emën të pushimit djemë prejshin Pashkos Niks, me pashtorën e ti i shpresën të cilë përkërë njajnë e vetës për Pashkën, me u përshëndet të gjithëve, pritëshin mirë të gjithë në familje të juja. Në kjo se kemi ba dhe i gatimi në ndasmonë, u lipin falje, sigurisht se gabimisht, jo me qëllim. Pra, edhe njëherë, u falim ndërit, janë jeshë në mëzanin e mirë. Aha, hajtë. Daja pëmprositën, daja jo pëmprositën, thotë që jenë avënu pak, po jenë avënu me qëllim, se në ana jo në shëstanit, kam thanë vjetër që marë para mes ditër të nusja, që mu që nusja heret, për na nuk i marim gratë me kesh, ne më gratë të nënë, kishë njënë bajnë që jetë. Çfarë do të bëjmë me gjallë? Hajde. Vetëm për mishërinë.